Problematikat e tërmetit të 26 nëndorit 2019 rikthehen sërish në vëmendje të opinionit publik, dhe pse për një mbuaj mbushen 2 vite nga fatkeqësia natyrore. Këtë herë janë banorët e një pallati që kanë ngritur zërin për një shqetësim që i shqetëson prej disa muajsh. Bëhet fjalë për banorët e pallatit në rrugën Abaz Çelkupa në lagje me numër 12 pranë ish cirkut, të cilët e kanë nisur ditën sot me një protestë përpara bashkisë. Sipas banorëve, shkak për këtë protest është bërë ndërprerja e punimeve që në muajin gusht dhe nuk kanë rinisur ende, ndërsa rikonstruksioni i pallatit me dëm DS4 nisi që në muajin qeshor. Banorët thonë se nuk kanë asnjë informacion pse janë ndërprer punimet dhe për këtë kanë ngritur zërin në bashki, por askush nuk i ka dëgjuar, ndaj janë detyruar që sot të protestojnë. Kërkojmë të dimë me fjalë kush është arsyeja ndërprerjes të punimeve të rikonstruksionit në një kohë që ne dëgjojmë që ne kemi përballuar sfidën e tërmetit dhe ne jemi kthyer në një familje ciganësh. Nuk po dim a kemi shpresë, a s'kemi. S'po na jep njëri përgjigje a do vazhdojmë punimet apo jo. Ne kemi bërë edhe kërkesë drejtuar kryetarës së bashkisë. Banorët kanë qenë dhe më parë në bashki, kryetarja nuk i ka pritur, i ka pritur shefi urbanistikës. Këtu unë kam shkresën, kam edhe 102 firma të banorëve. Ne duam një shpjegim, sepse na kanë thënë që sot do merrnim një përgjigje me shkrim nga shefi urbanistikës për të na sqaruar pse janë ndërprerë ndërtimet dhe kur do të fillojnë. Tani ne nuk e dim. Tre katet e para janë komplet të shkepur, janë shenë gjitha tullat, edhe ne nuk e dim farë se çfarë po ndodh, shtëpia e lartë amortizohen, po hym në vitin e dytë që ne nuk banojmë shtëpia tona. Punimet kanë nisur në qershor, me datë 22 qershor të 2021-shit, po, janë ndërprerë në gusht dhe ne nuk kemi as edhe një farë informacioni arsyen pse është ndërprerë punimi. Janë gati 100 e disa familje që janë jashtë, që nuk kanë as edhe një farë informacioni se çfarë ndodh me shtëpiat e tyre dhe vim përpara. Kam vënë dhe skelat, po është e vërtet, dhe ne vim në institucionet për të marrë një përgjigje dhe ne nuk na presin. Sot në zyrën informacionit thonë që kryetarja është shumë e zënë. Kryetarja nuk ishte e zënë në prill kur erdhi dhe na takoi dhe na tha që me datë 15 prill fillojnë punimet. Kryetarja sot kur është një problem faktik, thotë që nuk ka kohë të presi banorët. Të lutem shumë, është premtuar, mos më intereson fare as fushata, as një gjë, më intereson djersa e prindërve të mi, më intereson djersa ime, si të gjithë banorët e tjerë dhe unë kërkoj një përgjigje. Na japi me shkres. Pse kryetarja sot nuk pret? Nga ana tjetër, ata ngrejnë dhe shqetësimin se jetojnë me qira dhe prej që 3 muaj nuk kanë marrë as bonusin e qiras. Edhe bonuset e qiras ka 2 muaj që nuk jepen. Gushti, stator, tetor, 3 muaj s'ka marrë as i grozo. Ju jam me qira, thotë ti. Dir. Kam me kamar dir këtu, jo s'ka ardhur sari, jo s'jam. Ku ti gjendë as pjanë të veta? Kaq, kaq më tha mua. Erdha për dje. Ktu isha. Se zonja atje. Ska në legë, më thamë. Banuarët kërkojnë të dinë se çfarë bëhet me pallatin e tyre, pasi prej 2 vitesh jetojnë në shtëpi me qira, ndërsa godina ku kanë investuar mundin e jetës së tyre u dëmtuar rënd nga tërmeti.